Unë kam lexuar shumë nga komentet tuaja. Shumë prej jush po thonë të njëjtën gjë. Ndjehem I Humbur, edhe se po përpiqem. Disa prej jush keni besim. Por brenda, ndjenjë bashkë QE nuk dajnë zëra sifqe gojne. Di I vërteta ishte shio. Ajo QE po ndjenjë nuk ishte rastesi. Sot nuk du të gjapth gjeshtë këshilla. Sot du të kuptosh me se kjo ndodh. Jo vetëm shpirtërisht, por edhe psikologjikisht, ne të lesi të mengjës di shfërdet tend. Sepse ndoshta, problemi nuk ishte QEJ I Humbur, por QEJ duk ju zgjuar. Ndjenja I të kinit I Humbur ishte nga përvojat me të thella QNJ njeri mund të përgjithojë. Nuk ishte thjesht confusion. Nuk ishte vetëm pasiguri. Shte njëzi I brendshme sikur diska mungon. Edhe kur gjithçka duket në rregull nga gjashte. Ti vazhdon që të entende. Flet minjerez. Kesh. Punon. Por brenda, diska nuk përpythet. Kjo ndodh sepse ekziston një konflikt I fshehur brenda teje. Në psikologji, Carl Jung I quante këtë përplasmes vitis e gjashtme, ti vitis e brendshme. Një pjesë I gjoqa përpiqet të gjete ajo QE bota pret. Ndërsa një pjesë tjetër, po kërkon diska me të thellë. De kur këto di pjesë nuk gjanën e harmoni. Lënd ajo ndjenjë bosh leku. Ndjenja QJ I Humbur. Por në të vërtetë, kjo ishte një shenjë. Aho nuk I kuptonis ndihet keshtu. Nga gjashte, gjeta isa gji duket normale. Ndoshta edi I mire. Por brenda saj, ke njëze QE nuk pushon. Ndjenjë QE diska nuk ishte në vendin I duhur. Në psikologji, Carl Jung I quante këtë hija. Hija, ishte ajo pjesë e gjoqa këti I ke fishë. Dëshirat QE nuk I ke ngjekur. Fjallet QE nuk I ke thene. Gjeten QE nuk I ke gjetua. Aho nuk zhduket. Aho pret. Diza me shume I ingjeron. A Q me shume aho fillon të ndihet si boshlik. Singje humje pa e mirë. Kjo ishte arsyeja pse Ndihesh I Humbur. Sepse një pjesë I gjoqa po kërkon të dëgjohet. Por kjo nuk ishte vetëm psikologji. Nga ana shifërtaror, kjo mund të gjete një thirrje. Jo për të kthye mbrapa. Por për të parë me thellë brenda vitës. Ajo ka kaluar shumë kohë duke menduar se diska nuk shkon me te. Se ndoshta, ishte I dobet. Se ndoshta, nuk ka mjaftueshëm besim. Por I vërteta ishte ndryshi. Kjo ndjenjë nuk ishte dobesi. Shte një sinjal. Në shumë tradita shpirtërore, kjo fazë kwe, zgjimi I brendshëm. Një moment kur njeriu fillon të kuptojë se gjeta QE po gjetën. Nuk përpythet mjete QE engjen tele brenda vitës. Dhe kjo krijon dimgje. Sepse I vërteta fillon të dalë në sipërfak. Aho fillon të shohë gjera Q me pare I ingjerante. Dhe gjegje Q nuk ishin të sagjat. Rrugë QE I kishte engjekur vetëm për të kenakur të qeret. Dhe kjo I lemin gjë boshleku. Por kaj boshlek nuk ishte fundi. Shte hapësira ku diska I remon të linde. Nga ana psikologjik ishte integrimi I vitës. Një ana shpirtëror ishte një thirrje për të bërë versioni I sagji I vërtetë. Sa me shumë QE ajo përpiqet të injorojë këtë ndjenjë. E Q me I forte behet. Aho mundohet të shfërkendrohet. Mi punë. Minjerez. Mi rëgjet sociali. Por stu hire QE mbitet vetëm. Aho engjen të ngjegjen boshlik QE riktihet. Kjo ndodh sepse mendja nuk harën atë Q shfirti ID. Në psikologji, që lidhet me atë Q, Carl Jung e quante, rezisten këndaj vitë se vërtete. Sa me shume, QE përpikesh ti, gjesh dikush QE nuk gje. Me shume tension krijohe brenda teje. Dekaj tension nuk stuket. I shfakets ize angth.
Se logje emocionale. Se ndinja QAJ I Humbur pa I ditur SA. Aho fillën të kuptoje diska të rëndësishme. Problemi nuk ishte gjera I saj. Problema ishte distenka mesaj. De asa gjë ajo ishte ne të vërtete. De kjo distanke ishte ajo QA dim. Aho kaloi shume kohe duk u përpjekur të ikte nga kjo ndjenjë. Por nje dite, aho ndaloi. Jo per, të gjetër nje per gjigje të shfegjte. Por per të dëgjuar. Për herë të pare, ajo nuk u përpok të mbush të bosh lekun. Aho këndroj mi te, dine e të heshtje, diska ndryshoj. Sepse ajo kuptoj diska kjo shumika in gjerësve nuk e kuptojnë kure. Nuk gjej Humbur. Tith gjesht nuk gjë me personi kje ishe dikur. Di kjo, ishte arsyeja pse gitska duket I pakarte. Nga ana psikologjike, kjo ishte nje faze transformimi. Nje moment kur identiteti I vizjetir fillën të shverbahet, por e ryu ende nuk ishte formuar. Kjo krijon boshlek. Por kai boshlek nuk ishte armiku YT. Sheshte hapesira ke ju du të rindërtosh vitin. Din dashta, kjo nuk ishte nje krize. Shte nje film, pas ke tij kuptimi gjithska ndryshan. Do menje hire nga gjashte, por nga brenda. Aho fillën të begje diska ndryshi. Neven QE të kerkoje pergigje kudo. Ajo fillën taj begje vitis pajeqe. Sfare gjua vorte. Sfare me ben të Ndjehemi gjale. Kupo I tradtoj vitin time. Keto pjeqe nuk gjene të letha. Por ato gjane të vërteta. Distu hire, QE ajo pergjigjet sinkerisht. Aho afrohet me shume me vetën isaj të vërtete. Ne psikologji, kjo het vete dije. Nje proses kunjeriu fillën të shohe vetën pa maska. Dinga ana shifterore, deo eshte nje riktim tek thelbaj. Aho nuk eshte me duk kërkuar rrugën gjashte. Aho po I ndertën ate nga brenda. Hap pas hapi. Nga dale, por mi të vërtete, aho fillën të shohe ndryshe e te kju me pare I frikësonte. Dimjen. Bosh leken. Gjengjen I të kenit I Humbur. Sepse tani ajo kuptën diska shume të thellë. Jos do dimgje ishte per të shmangur. Disa dimgje, jane per të kuptuar. Ne psikologji, që lidhet mi procesin I transformimit të brendshëm, QAAD Carl Jung I përshkruante, sinje udhedim drejt integrimit të vitës. Shte momenti kur ngjeriu përballet mi pjeset I tijme të vështira. Jo për taj luftquar, por për taj pranuar. Sepse adi fshihet rritje. Aho fillën të kuptoje se boshleku QE njente. Ishte ne të vërtete në nje hapesire. Nje hapesire QE gjeta po I gjepte. Per të ndertuar diska me të vërtete. Di per hire të pere. Ajo nuk po përpiqej të ikte nga vetja. Aho po afrohej. Nga dale. Mi frike. Por mi të vërtete. De pastaj. Diska fillën të ndryshohe. Jo sepse gjeta isa gjube perfekte. Por seps aho ndryshoj meneren zi I shikën vetën. Aho nuk kërkon me të gjete aho kete qere prezen. Nuk përpiket me të mbushe boshlekun me gjera QE nuk I plotësojnë. Aho fillën të gjetogje me sinkerisht. Ti e thote e ti e QE njen. Ti zik gjede ate QE I ben mire. Ti largohe nga ajo QE demten. Di nga dale. Ajo njen diska QE kishte kohe pa I njere. Këtesi. Jo nje lëmturi I gjërmshme. Por nje qetezi I tele. Nje QE shte në vendin I duher. Edhe nese ende nuk I ke të gjitha përgjigjet. Kjo ishte ajo QE ndodh jeq kër, fillën të përputhesh mi vitën tende. Nga gjashte, ndoshta pak gjera ndryshojnë. Por nga brenda, gjithka behet me I karte. Gji ndoshta, ndërsa po dëgjon kete, nje pjese I gjoqa po rigan. Ndoshta po menden. Po, qo gjem une. Ndoshta edhe të gjenjere kishtu. Ai zea Humbur. Ai lod her.
Mi nje bosh le kue nuk di i zida mbushesh. Dhe ndoshta, ke menduar se diska nuk shkon mi ti. Por le të them diska të rendësishme. Tai nuk gje aida serer. Ti gjen nje proces. Nje e proces Q e shumë njerëz nuk i kuptojnë. Sepse kërkën guksim për të përgjegjur. Aho Q engine, nuk është fundi I rrugës. Shte nje moment kalimi. Nje e pike Q gjeta po të shtin të ndalosh, të reflektosh. Dhe të zgjedesh ndryshi. Dim ndoshta. Nuk ishte rastesi Q e po i dëgjon këtë video tani. Ndoshta nuk ke nevojë për të gjitha përgjigjet sot. Ndoshta nuk ke nevojë të dish saktësisht ku po shkon. Sepse ndonjë hira, hapi me i rëndësishëm nuk është të gjesh rrugën. Por te mos largohesh nga veçja. Ndjenjë Q e ke brenda. Nuk ishte armiku YT. Qëtë Ndjehem asaz. Nje sinjal Q e diska brenda teje po kërkën të gjetoje me vërtet. Dinevin Q e të stajpish. Ndoshta është koha të dëgjosh. Ngadale. Pa frike. Sepse ish dio njeri Q e ke e gjetër vitën. Ka kaluar me pare ne për këtë ndjenjë. Din ndoshta, edhe hidigje me afer se zamenden. Nëse kjo video të preku, shkruaj në komente. Po i kuptoj vitën. Dim bagje mend. Nuk gje ajse Humbur. Ti gjë duk ju getur.